Shqipëria dhe Kosova tani më me një treg të përbashkët të shpërndarjes së energjisë elektrike. 4 vite nga përfundimi i punimeve konkretizohet linja që lejon transmetimin e energjisë mes dy vendeve, duke bërë Kosovën pjesë të njëjtit treg të shkëmbimit të energjisë në rajonin e Ballkanit. Arritjen për operimin në mënyrë të pavarur të Kosovës, kryeministri Edi Rama ja njohë si merit projektit të ndërmarrë nga vetë ai, Schengenit rajonal. E mbyllëm projektin eksaktësisht në 2 vjet, në vitin 2016. Linja nuk u vënë punë. Arsyeja ishte vetoja e Serbisë. Kosova për 4 vjet nuk mund të merrte një kod transmetimi nga rrjeti evropian i operatorëve të transmetimit, sepse pala serbe pranonte ta njihte pavarësinë e rrjetit Kosovës me kusht që të mbetej përsëri i varur nga Serbia. Ky është Schengeni rajonal. Si një shembull i qartë që të gjithë gjagajdurët tanë këtej dhe andej kufirit të kuptojnë se Schengeni rajonal nuk është dorëzim i asnjë pavarësie dhe i asnjë sovraniteti, por është fuqizim i pavarësisë dhe i sovranitetit. Dhe kur politikën nuk e lënë të katandiset në statuse nacional revolucionare. Në funksion është vënë edhe linja e transmetimit 400 kV. Do të sjellë një impakt të jashtëzakonshëm pozitiv në sigurinë e operimit të sistemit elektroenergjetik shqiptar dhe njëkohësisht do të rrisë konsiderueshëm kapacitetin e rrjetit interkonektiv të OSCE-s. Jemi reciprokisht më të fuqishëm nga pikpamja e kapaciteteve që të programojmë më mirë administrimin e tepricave apo të mangësive sezonale. Linja e re e transmetimit mes Shqipërisë dhe Kosovës do të rrisë garancitë e furnizimit të vendit me energji, duke ndikuar edhe në uljen e kostove të importit.